mësojmë me detaje për mes raportimit të koleges Klodiana Lala, e cila ka arritur të siguroj akte ekspertimin për shtetasit e dëmtuar nga rusët dhe Ukrajinasi në ishuzinën e Gramshit. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje, Ola, si kurse ju e that, News 24 ka mundur të siguroj akte ekspertimi mjekologjor se u përket dy ushtarakve të cilët u sulmuan me spray nga një shtetas rus, konkretisht i identifikuar si Mikhail Zorin, ndërkohë që janë arrestuar edhe dy miqtë e tij, Svetlana Timofeva dhe Fedir Alpatov. Prokuroria Elbasanit, e cila është duke kryer hetime të thelluara në ndyshimet për spionazh, por edhe vepra të tjera penale ndaj dy shtetasve rus dhe atij ukrainas, i ka bërë një pyetje e Institutit të Mjekësisë Ligjore lidhur me dëmtime që kanë psuar dy ushtarakët të cilit ishën me detyr në ishuzinën ushtarake të Gramshi. Dhe konkretisht pyetja është çfarë dëmtimesh konstatoheshin në trupin e shtetasit Ardian Gjaka, por edhe gjithashtu edhe të shtetasit Aldo Bici, të dy ushtarak dhe me çfarë mjeti ishin shkaktuar ato, dhe gjithashtu pyetja tjetër është në çfarë kategorie hynin këto dëmtime. Instituti i Mjekësisë Ligjore me aktin e ekspertimit mjekologjor numër 735 për shtetasin Ardian Gjaka, bazuar në ekzaminimin objektiv, del në konkluzionin se janë konstatuar djegje e shtresës sipërfaqësore të lëkurës, dhimbje koke, shikim të turbull dhe skuqje e tharje e fytit. Këto dëmtime janë shkaktuar nga ekspozimi me gaz spray, thekson akti i ekspertimit mjekologjor. Dëmtimet e shkaktuara hyjnë në kategorinë e atyre dëmtimeve të cilat kanë sjellje kanë sjellë përpasoj humbje në aftësisë së përkohshme në punë në masën mbi 9 ditë. Çka do të thotë që Mikhail Zorin, krahas veprave të tjera penale, do të akuzohet edhe për plagosje të lehtë me dashje, sepse në qoftë se akti ekspertimit mjekologjor do të kishte humbje të aftësisë së përkohshme në punë për dy ushtarakët në masën më pak se 9 ditë, atëherë këto dëmtime konsideroheshin dëmtime të tjera me dashje dhe nuk konsideroheshin vepër penale. Të njëjtat pyetje janë bërë edhe për ushtarakun Aldo Bici dhe po ashtu është të njëjta kartel dhe të njëjtat shenja klinike dhe akti i ekspertizës mjekologjore ka përcaktuar se dëmtimet janë pra në rastin konkret ka dhe një shtesë më tepër, pra për Aldo Bicin, dëmtimet janë shkaktuar me mjet të fortë mbretës, dëmtimet e shkaktuara hyjnë në kategorinë e atyre dëmtimeve, të cilat kanë sjellë përpasoj humbje në aftësisë së përkohshme në punë mbi masën Po. Që mbi bazën e këtij akt ekspertimi mjekologjor, rusi Mikhail Zorin, i cili është edhe personi ka një problem, do të shkëfyer përpara hetuesve, ndonë se dëshmia e tij mbetet në sekret të plot, do të përgjigjet krahas të tjerave edhe për akuzën e plagosjes së lehtë me dashje. Ndërkohë sa ju përket hetimeve të tjera, prokuroria Pola. Pra edhe një herë mbi bazën e këtyre që ju sapo that, çfarë akuzë mund të ngrihet? Atëherë po ju sqaroja, prokuroria Elbasanit është duke kryer hetime për disa vepra penale, siç është ajo e spionazhit, pra marrjes dhe transferimit të dhënave shtetërore të një shteti tjetër, çka do thotë duke qenë se ato kanë hyrë në ambientet e brendshme të ishuzinës së Gramshit, por njëherazi nga pajisjet e tyre filmuese, pra si droni apo aparati fotografik, janë zbuluar se kanë fotografuar infrastrukturë serioze kritike në vendin tonë, siç janë ura apo reparte ushtarake të tjera, por gjithashtu edhe institucione të rëndësisë veçantë, si që ishte rastin më i fundit që u zbuluan pamjet të reparti special Renea, dhe për këta arsye po hetohen, por duhet teksuar se sa i përket rrëfimit të bërë nga rusi Mikhail Zorin, prokuroria e ka klasifikuar për këta arsye dihet shumë pak në lidhje se çfarë ka thënë ai dhe se nga kush është shtyrë apo paguar për të kryer veprimtari spionazhi në vendin tonë. Ndërkohë që dy personat e tjerë, Fedir Alpatov dhe Svetlana Timofeva, kanë mohuar kategorikisht të kenë patur synime për spionazh në vendin tonë, por ato kumbullin se kanë ardhur për turizëm. Por duke qenë se Mikhail Zorin hyri në ambientet e brendshme, pra në rrethimin e brendshëm të ishuzinës së Gramshit dhe sulmoi dy ushtarakët, Ardian Gjaka dhe Aldo Bici, atëherë duhet përcaktuar shkalla e dëmtimit që këto ushtarak psuan gjatë kohës që ishin në detyrë. Dhe akti i ekspertimit kanë nxjerrë që ata kanë humbur aftësinë e përkohshme në punë në masën mbi 9 ditë, çka do thotë se mbi bazën e këtij akti ekspertimi, krahas akuzave të tjera që mund të ngrihen zyrtarisht ndaj Mikhail Zorin,
do të ngrihet edhe akuza e plagosjes së lehtë me dashje, një akuzë e cila ndiqet me ankimin e dy të dëmtuarve, në rastin konkret, dy ushtarak. Ndërkohë që sa i përket ecurisë së hetimeve, është një hetim që shtrihet jo vetëm vendin tonë, por është duke u bashkëpunuar edhe me partnerë ndërkombëtar, duhet theksuar gjithashtu se Timofeva është duke u kërkuar për t'u ekstraduar edhe nga Rusia dhe pritej që në gjykatën e Elbasanit të nisë procesi për pranimin ose jo të kërkesës për ekstradim, por nga ana tjetër duhet kemi parasysh që nëse ka një akuzë zyrtare ndaj saj, derisa ajo të mbyllë të gjitha hesapet me drejtsinë shqiptare duhet të qëndrojë në ambientet e paraburgimit. Ndërkohë sa i përket Timofevës, kohët e fundit në rrjetin e saj social dhe një blok të quajtur Lana Sator, miqtë e saj kanë hedhur disa letra të asaj që njihet si blogere, ku thekson se është mbajtur në ambientet e spitalit të Burgut në kundërshtim me ligjin dhe ajo flet për një diskriminim për mënyrën se si është trajtuar në ambientet e paraburgimit. E qartë, faleminderit Klodi për informacionet e përcjellta në studio.